Përshëndetje për të gjithë shikuesit e televizionit të dhe Dhe mirë se përtakohemi në dita me ne, me mua benetën, ku besoj që kemi me ndoj një kur shumë të bukur dhe sot së bashko. Edhe shikues të dashë, sot dhe flasim për një tim shumë të rëndësishme, që ka të bëjmë inovacionet në mësim dënja një temë që shurton se si teknologjia dhe inteligencia artificiale po transformojnë mënyrën se si po mësojmë. Do të eksplorojmë dhe metodat më të reja të mësimdhënjes, si dhe këto rrisi që ndihmojnë në përmirësimin e procesit arsimor. E sot do të bisedojmë me një ekspert të arsimit, e të ftuar në studio kam Halim Hyseni. I nderuar përshëndetje dhe mirë se erdha. Përshëndetje. Për të gjithë, për ju dhe për të gjithë shikuesit e juaj. Faleminderit shumë që ke kohë dhe je pjesë jona sot. Kemi mendo shumë informacione të rëndësishme. Falimderit nga ju, edhe unë e ju me interesuar që të kontriboj në këtë mosht, të kontriboj që sistemi i edukimit, arsimimit dhe i asimit të ndryshoj në mënyrë radikale. Filim po fillojmë dështë pak me këto metodat e mësim dhenjes, po e bëjmë një krahasema, ashto. Po fillojmë për metodat e mësim dhenjes, kur keni qenë njën dështë që keni mësu, dhe metodat që vëtë si janë shumë të avansuar atash. Që shë shenë dështë dy bota të kondër sepse janë shumë të ndryshme me njëra tjetërën. Jemi në dy kohë të ndryshme shumë. Koha e përparme ka qenë koha moderne. Ndryshime teknike, teknologjike, ka kanë qenë shumë të parashikueshme. Dhe hartimi i strategjive ka qenë fare i lehtë. Tani nuk është koha moderne, është koha post post-moderne. Do të thotë kohë e cila e ka të ka gjukë kohën moderne. Dhe në kohën post-moderne, dyshime të në marë mëndëse. Duhë të kryojmë qenje të reja njërzore. Sepse, kur themë, duhë të kryojmë qenje të reja njërzore, atë deri në kohën time, në shekullën njëzet, ne kemi dashtë të formojmë homo sapiensin, njerën e arsyshëm, që i ka arsyje. Sot, du të kryojmë jo homo sapiencin, po homo zapiencin. Homo zë zapienc, do pëthot teknologjia e re, informative dhe inteligenca artificiale. Naturisht, që kjo ko, a, a koma nuk ka ardhë në vëllim të madhë, në ndryshime të mëdha. Po me kohë këtu ndryshime dhëtë bonë, a koma ma të shpeta. Dhe inteligenca artificiale, gjithëni e ma shumë do të pushton hapsira të reja. Nëse ne nuk jemi të përgaditur për këto hapsira të reja, atëherë Por ne a, jeta dojë tjetë apokaliptike, te për e rëndë, te për e shtirë, do tjetë e rezikshme. Sepse, ne do të kryjëm quhet atë mendur strategik. Qëka të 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 kryjë mendur strategik? Mendur strategik do të që tashme varët nga e Ne nuk mund të ndërtojmë të tashme pa e ditur të të kaluaren. Por e tashmja është e domozëshme për ta ndërtua të ardhen. Ne nuk po e bëjmë kitë punë. Ne atë shtetet e zhvilluara ekonomikisht, jonë nuk kohën e shëqrive të dijes, të përhapjes të dijeve, të institucioneve. Institucionet edukative arsimurë, jonë institucione të nëzanit gjatë gjithë jetës por kjo është e pa meftushme. Gjenderimit, prodhimit të dijeve të reja, po dhe kjo është e pa meftushme. Do thot, a edhe prodhimi të prodhimit të dijeve të reja, edhe për hape së dijeve të reja. Por, a kemi edhe një element të ri, a shërësit e dijeve së, do të të organizatët të fëqishme të zonit, të prodhimit ose gjenerimit të djeve të reja, a zbatimit të gjenerim, do thot, zbatim të rëdijive të reja, dhe do thot, institucione jo të dhumë Ne nuk jemi shuqi e dijes. E në pragi kemi një shuqi krejt të re, e cila do të quhet a shuqëri e shkencis dhe shuqëri e artit. Dheri tani ka qenë themelë hemisfera e majt e trurit, ka qenë menagjimi. Do thot, menagjim, do thot, që dikush të jep detyra tyra ty, a, dhe ti duhet të krysh dhe sa më sakt. Nuk kusht detyra tyre jotja që të konsatosh a është kjo detyra që duhet të kryet apo jo. Tanë i vinë koha e leadershipit. udhheqes. Udhheqes, do të thot, asë zion, asë ma shumë, asë më pak, posë të kesh një kemë, kesh autoritet. Dhe në kitë koncept ne, në duke të zhvillohim hemisferën e djath të trurit. Truri është si trupi i një jutë. Zhvillohet, trupi i një ka nevojë naturisht për ajrë, ujë, edhe ushqim. Tëruri ka nevoj për legjim, për studim, për angazhim intelektual, angazhim akademik, dhe përvecim me qeni hopër dhe qashtive të reja. Kjo do thot, se du të përgaditemi, ne të këjum njës të ri, dhe du të them, Se një e duhet be qëtë njeri u i shekullit një zite një. Ne akoma ndërtojmë njerës për shekullin e jo për shekullin e një zite një. A duhet të thëmë një informacion. Se institucionet të të rajonë nuk jonë institucionën të shekullit e E një. Jonë institucionën të shekullit e Dhe ne e ndërtojmë, si që thashë, homo sapiencin, akoma, njerë në arsyshëm. A ne, tani, du të jafësojmë në zansit mi tani, të tanë që të jenë të aftë të përdorin në të një të një kohë, dy e ma shumë të teknologi të reja informative, elektronike, du të jenë të aftë të përdorin inteligencën artificiale. O, zëtë Ruzine, pëse më ndoni që nga ka gjënë ka të shumë bropa? Që ka më ndoni që ka ndikun është akjo kjo sejmi një shtetë në tranzicion faktikisht, a më ndonë që ë, lufta, si edhe kjo pjesa pas luftës, ka qenë njëna prej ë, faktorve kryesor që neve nga kalonë në këtë gjandja? Historia e, e, e ngecë të gjatësimit të ne është pak e gjatë. Kombi yn, me doj në, në kombën shqiptar, ka qenë i vitmi kombë që nuk ka pasë të drejt të shkollohet në gjuhën amtare. Pavarësisht të farbeshimi ka pasë. Qo se ka qenë besimit islam, a është konsideru mi letë do thotë që ka pas drejtë. Po në qo ka qenë ortodoks, a është konsideruar ose sërbë, ose grekë. A i s'ka pas drejtë të shkollohet në gjuhën amtare. Në qo se ka qenë katorikë, a është dëtyruar të shkollohet a, a, jo si shqiptar, po si pjestar një kombi tjetër, a, naturisht. A, ajo kukë kanë diku shumë që ne kemi ngecë i mrapa. Mirë po, ajo që është më këllësoria, ne nuk i kemi bënë hapat më të shpejt për të të kallu ato pengesa. Edhe shqekullën e njëzit një, dërshimet të janë ashtë të më dha sa ndryshimet ndodhën në cepën e kaosit. Qëka do thot kjo ndryshimet ndodhën në cepën e kaosit? Do thot, është quhet teoria kaosit, a ndryshime janë shumë të mëdha. edhe duhet të përdorim teorin e kaosit që quhet. Edhe e dyta, duhet të përdorim teorin a, evolutive, duhet të përdorim edhe përvojnë, sepse nuk mundemi ne për një herë të fillojmë të bëjmë gjerët për me herë të reja. Du të bazohemi edhe në ato të qëllat e kemi arritë dheri tashtë. Jonë dy loj a shkollash, institucionës. Jonë tradicionale edhe jonë bashkohore. Mlejoni, nëse kom kohë, të ju them, se shkollë, jonë pas lojë të shkollave tradicionale. Ose them, të, të them ma mirë, po bojë përbivi ke në të them, gjusisht drejt, a, e para është shkolla e ngequr, tradicionale. Quhet e ngequr, do të thotë nuk keqë për para. Nuk mund të besoni. Oshë vërësimi mirë, u vë e di se do të nështohëm do shtë edhe kritikave, po e këmë thonë edhe publikisht, numëri i institucionëve të tila në Kosovë është enorm i madhë. A shkollë tradicionale o shkollë, kur më nuk bashkëpunojnë një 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 tjetërën. Edhe duke mos bashkëpunuar, nuk arritë se shkenca është të, të tërësore, nuk është nuk ndohet. Ne e ndohemi shkencën, sepse i kemi atësit e ndryshme edhe se që qëri e merë atë pjesën për qëllën është interesuar. Shkolla e dy tradicionale është shkollë e qëla quëtë konservative. Ka shkolla, institucione, që kanë një tradit të mirë të punës, po tradicionale. Oshë mirë shumë, në që ne, ne ushtojmë disiplinë në shkollë. Disiplina është e domëzoshme. Edhe, a, por disiplina e cila është e domëzoshme, ajo duhet të batë në, në përmjetë kompenzimit të domëve që kaktohen. Edhe në këtë aspekt, o do është ne të përdorëm një formë të re, që uh, atë në nëshime të i bëjmë, pa e lindu personalitetin e, e, e nëzazëve, edhe për të busë uh, fajsojnë pëse ka të E treta është ajo shkollë, këtë tradicionale rëthore, që cilin më ndrethë, që dhe përdorin një teknologi të re, ne isë e shojmë, nuk e zbatojmë dhe një në fond, e shojmë, e marëm një teknologi të re, cilin më ndrethë. Duhet të theme dhe këte, se uh, përindimi këtë tip të institucionëve e konsiderën pozitive, po për konceptin tim është a, konservative, është e vjetër. Edhe kemi institucione shumë në Kosovë që në papavajtëse, përindimi i qunë, a një thyrëse, që a, jo që dërtojnë, pa rëndojnë, kur disciplina, dhuna, ambjendet prishen, a nuk formohet a, a, a shprejit e punës, e me rrath, edhe ma në fundi, ajo më e rezisht me aqë është, quen a shkolla toksike. Shkollë toksike është shkollë hermuse. Kërë mësibdonësit nuk janë të pregaditur sa duhet dhe nuk bashkunojnë me nëzazit, me pritën nëzazëve të anë. Në këtyre shkollëve është shumë i malë. E jënë të shkollët e shekullë në qëtë një. Jënë një pas shkollë, pas etapa. Qëtë një nuk eksiston asë njëra? Asë njëra, as njëra nuk e. Asë njëra nuk e. E paro shkollë atë vise. Ajo që ju po e theksoni dhe mirë që e kini vendosë shkolla të ndryshimeve, për parimeve. Lvise, të thot, shkollë, lvise, shkollë e cila është hecë për para, hecë për para me kohën. Edhe kjo shkollë, uh, për afrësisht, unë e këmë studiuar e këto tipat të shkollave, kjo të duhet gjatë një vjetë. Mërëra një vjetë, në gjdo institucion edukativë arsimor duhet të ndodhë ndryshime pozitive. Edhe, ta morëm shkollën në iksë e marëm për shkollën e fjellimit, vjetor. Pas e vjeti, ajo shkollë nuk duket, nuk guzon, jo ja, nuk duhet, por nuk guzon të jetë ashtu si ka qenë vitin e kaluar. Duhet të shihen dëshimet evidente, edhe në pomi, edhe në hardware, edhe në software. zi apo jo me qartë, në hardware në aspektin e fizikë, por edhe në sot të verë në aspektin e përbajtjes që punës. E dyta, është shkolla mitsore për nëzëns. Do të të, në qëndër nuk u nëzën të jetë mësivlanësi. Qëndër duhet të jetë fëmiu, që duhet të përnuem për interesat e tyre. E shkolla e tretë, edhe kjo vitin e dytë bëhatë, Shkolla e tretë qëtë shkollë cilësore. Që shkolla cilësore? 30 vite janë bërë institutime për shkollën cilësore. U për, është një para pregaditje për shekullën e njështë e Shkollë ose institucion që të dhe maj sakt me ju, a qëtë institucion cilësore, edukativa arsimon cilësore. I ka një mëdhë karakteristika si pa shkenstarve. Me që që unë këtu kom moshën edhe në në copë kom pënuar, unë e kom shtu edhe karakteristikën në 12. Edhe duhet të kjetë 12 karakteristika. A karakteristika e parë duhet të me qenë udheqja profesionale. A shkon në bot nuk kanë gjetë institucion edukativo arsimor të sukseshëm me lider drejtor të dopt. Nuk ka. Ne ka qenë dasht që të bëjmë pregatitin e drejtorve për ta udhëheq institucionin e mirë. Shteti, në udhëheq si, nuk institut, shteti shkatruat. Familia shkatruat. Institucionin shkatruat. Do thot, karakteristika e parur. E dyta, karakteristika e dyta përmajtësore të them di shka, në shkonë përbajcorit do të thotë që në nëzësi kër fute dy klasë. Në atë moment fillon puna të gjithë nëzësve, dhe puna në dërprejt e nëzësve në atë moment kër bje zili. N Une këm bësë studime, dhe a ga 25 minuta, mëse të reshte, vetëm 13 minuta punohet në mënyrë efektive, dhe është punohet, në shkëpunohet, se ta nuk e di që sa punot, po besu se ato jemi dikun, vetëm 13 minuta. I bje dikun e se një klasi ka 42 të nëzënës nga një minutë se cele? Nga një minutë se cele, a këtu a punohet vetëm me 2-3 nëzënës, nuk punohet me ke klasi, edhe që është më... e modhe, punohet me nëzosit e mirë, e ju me nëzosit që kanë nevoj me ta të punohet. Shkollë efektive, cilësore, do thot shkollë e cila prodhon ekstra vlerë. Shkollë efektive, që uhtë ajo shkollë kur të gjithë zansit, të gjithë mihit që regjistruan në shkollë, arrin ma tepër se sa që u shprit nga ta. Ta marë shambull, ju më regjistru në një shkollë, nga unë u shprit me më 120 mësetarë. Po shkollë efektive, do tjetë ajo shkollë e cila që u shprit nga unë tjemë me ndonës mësetarë, danë do të se shkëqyshëm. Ajo shkollë efektive. Kjo është shkolla a, a, që qëtë që në ryshe a, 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 shkollë qësore. Që kjo është tipi tretë, tipi katërt, që duhet përfundon, a, që i vlinë për gjitha shkollat e Kosovës. U mendoj se duhet të mendojnë mirë politikane të tonë. Shkodat tona pa tjetër duhet jenë. institucione të fuqishme të nëzanit, të nëzanit, të mësurit në gjuhën tonë popullore, prodhimi të prodhimit të dijeve të reja, që arto që ka ajmëson, izbaton praktik. 5 minuta teori, 5 minuta në praktikë. A shko, ne shkollat i kemi shkollat teorike, verbale, edhe që nuk jënë të dhunshme. Ju e dini që rëdhun është, ku mësindonë si futet në klasë, nuk ku shtë pregaditur për mësim. Shka, kjo dhunë, që dhunë strukturore. Edhe dhuna strukturore të ne, dhuna strukturore është ajo dhuna kur nuk dihet ushtru si dhunës. Këmë hynë klasë, a këm barë të mësoj, po ajo që ka unë po digjoj aty, kur farë do bije së po Ska dhunë më të rëndë si sa kjo. Edhe, ne tani gjitha shkolla duhet të kemë këto. Por mësë me të ndalë në procesin e punës të ty, e kemi shkolla e, e, e katër, duhet me qenë. Shkolla maj mirë është shkolla e cila ose institucioni edukativarë që mërë, që është e mirë për të gjithë kush futet në një institucion përparon ma shumë të që është e mundshëm. Duhet të them, edhe një detali, se shkollat tona të shekull një të njështë e një, duhet të kin të formohim të sitilin në zhansë, 45 shkacit jetësore. A i dini ju jo, dësha, nuk dihet qëra të jenë shkacit jetësore, të mësje bëdhonë uh, shkatsit jetësore të qytetarët të shekullë në qytetarët të një. Aj individ, i cili nuk i din, cilat të jonë shkatsit jetësore të shekullë në qytetarët një, aj nuk mund të përbalet me shumë cvida, me shumë pëngesa, është i paft, shkatrojët. A të dhëndi cilë është shkatsia e parë? Shkatsia e parë është a përgjëtësia personale, kujdesi për vetë vetën. Ne e duhet të imësëm zazit tanë, të i afësëm zazit tanë, që të kujdesi për vetë, vetë vetën. Sepse fati ynë, vetëm 10% varet, a, nga varet nga të tjerët. 90% varet nga angazhimi personal, zi, a, Unë e kom pedagogjin, e kom psikologjin, edhe këtu këto pun, a, i, e di. Ta morëm e, e dyta, që është përgjëtësia cëllë për, është shkacija dytë. Shkacija e dytë është përgjëtësia shushërore. Dashuria dhe njerëjut, dashuria dhe i familjes, dashuria dhe i kombët. A ka të që nduqë me u fund në njëra prej qeverive që kanë qenë në pushtatë dhe ministrive që me bondë një ndryshem dër, ndër këto 24 vite, po flasë prej viti 2000 e, e pasaj? Duhet të themë, jënë bo ofër 30 strategi. Asi një përshë, në blok kënë dështuar. Se kanë ndështuar të strategi? Tos të eurove jënë shpenzuar për të arrit edhe për të bërë ndryshime adekuate në procesin, në sistemin e edukimit, arsimimit dhe atësimit. Problemi maj madhë të ne në kështë arsimimi, është edukimi. Qëka do thotë? Që të njerëzit të kryub vlera të cilat njerën e bëjnë njeri. Edhe arsujet të janë, pse në kënë identifiku agent e ndryshimit që njerëzit të cilët e din sistejnë në arsimit se si frumonë, se si pulsonë, qëllët qënë pëngjesat, qëllët qënë nevojat, qëka duhet bërë për të përgatitur njerëzit që të banjë ndryshime e mëravë. Do thot, forcët e ndryshimit nuk jonë identifikuar, kanë shkuar njerëzë osës baza partijake, ose në baza të tjera, dhe nuk kanë shku njerëzit e duhur. E dyta, i më bazuar shumë në faktorin jashtu. A është konceptuar, egziston një deke e veçant e pedagogjisë, edukologjia, pedagogjia që vëtë kritike, themelus, është i farë brazilioni, A, a, Paulo Ferreira. A, ka shkru një vej për e cila 700.000 kopje edhe këmë që dërruat babaj i pedagogve të botës. E ka thonë hapsës Amerikanëve. Mu si mërë një ide të mija, sepse ide të mija i kënë shkru për Brazilin, jo për Amerikën. Ne jemi bazuar nuk mund të barten sistemet arsibore prej një shtetin, shtetin tjetër, sepse ndryshon kultura, ndryshon kultura, klima, ambienti, shprejhi, ndryshon njështë të qënë. Pra ju më ndonjë që gabimin i matë që ka ndodhë ka qenë që jemi mundu është ta me morë sistemin e arstinit për shtetëve tjera. Qashtë po. Në që përqenë, një nga shkartarë e kësaj, se e kemë bërë për pikim, i mar, me i marë, me i zbatu. Arë si kemë pregatit njëzit për me i zbatu ato, por edhe kushtet e rëthanët kanë qenë qenë nuk më të zbatuhen ato. A, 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 ajo që ka unë du të them edhe, veç edhe dy detalit e shkacit e shekull një të një. Êshtë për shkaci e shekull një të një, është planifikimi të jafësëshë në zënë të parashikon jetën, të planifikon. Të dystosh në planifikim, do të thotë të planifikosh dystimin. Ne kemi planifikuar dystimin. Pse, pse fare së kemi planifikuar, ose kemi planifikuar bashkaresht. A, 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 kemi planifikuar gabimisht, bashkaresht dhe gabimisht. Që strategia? Strategjia është ndërtim dhe rrinim i urave. Kur them strategjia është ndërtim dhe rrinim i urave, do thot, ne me që se po banë ndëshimi shumë të shpejta, kush ka ditën për QTP-in që, që para 5 vjetëve. Së shtitë në botë. Moratje ka të zbulu. Së po këtu dhe emni i saj. Mira. A, Mira Murati po, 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 e këta zbulu. Shqiptarja që ka qenë në kresi në inteligencës artificiore. Edhe, si ka dit, tash të ne, nuk i prega E me qenë se, jom duke përmenjë e këte, e kemi planifikimin, e dyta është mendimi kritik, vaj halët, Po, ato shtete të cilat nuk e zhvillohin mendimin kritik. Kesh të mos kesh bendim kritik, do të të mos tjesh i ath të bësh gjera të reja, inovative dhe progresive, përparimtare. Në nuk e kemi atafsi. Dhe du më thonë edhe një shka tjetër. Pse, u po flasë për probleme tonë që kemi. Në në mendojmë, kushën misë tanë, matë mirë. Misë tonë më të mirë jënë problemet. Po pse jënë problemet? Jënë problemet se si ne duke gjithë dhe problemet, ne afsohemi. Ne nuk i gjithë dhe problemet, po jetoj me probleme. dhe shkatrohemi. Më i si mirë, a në gjatë që ti probleme, por jo të jetoj me probleme, po të gjithë problemet. Edhe, për e thonë të fundit, kreativiteti. E fundit e shkatsive të shekull të njëzit është tiku, teknologjia e informacionit dhe, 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 dhe informacionit dhe inteligencës. është me shumë ku të inteligenca, edhe kruhia, dhe, kruhia, dhe, e egziton ku i a, i koficienti inteligencës. Sot të këfritet për koficientin shumë, të inteligencës. Se kemi lojët të lojët të ndryshme të inteligencës. E kemi inteligencët të Howard Gardnerit, shumë fishta. E kemi inteligencët të, e, e, e Robertit, Robert, që është inteligencëa e analizës, inteligencëa e praktikës, inteligencëa kreative. A kemi inteligencën etike, kemi nuk ka mundësi ne të shkëm për para në qëse nuk e zhvillojmë inteligencën emocionale. Se me inteligencë emocionale ne kryhëm shëqi kohezive, jo shëqi për qara. Dhe kemi në uh, fond të që duhet të teksoj, që të dhëndë në të rëndësi inteligencës a inteligencën e mendje presisë. Gjes të atë uh, me inteligencë të mirë, on e majtë të të hemisferës, shumë të zhvilluar emiral. Por, me që si më pytë, uh, këto jonë, jonë në uh, procese mendore uh, që ne uh, uh, nuk i realizojmë, nuk i zhvillojmë. Uh, dhe, ma në e shkatsi, uh, më në fund, i kemi dëndë dhe që ka të Më falë, më falë, këllutim. 14 që uh, të si. gjatë gjithë jetës. Ne në këmësojmë gjatë gjithë jetës. Ne mësojmë, bedojmë se mësojmë për Facebook-ut. Nga Facebook-u nuk mësojmë. Facebook-u është i dobishëm. Ndikoni informacion. Po është qëtë arsimim, a, a, arsimim a, e, informal, i paqelim shumë. Mësojmë për përdovojët i drejtësat e tua e më rrallë. Kështu që, me që se jemi te metodologjitë e mësimdanjës, Jonë 24 metodologji të mësimdhanis. Edhe, e kemi mësimdhanin të ashtë të qytër për mes algoritmave. O shumë praktike. Se në zonë si duke krijuar algoritma. Algoritmi, fjallë algoritm, rrjedh nga një matematikan Iran, në Iran njëzë, alharizm është qujtë. Në shekullë në 13, Aje i pare është që i ka zbëllu algoritmet. Edhe ne duke i gjithur se algoritmi është vetëm du të përcjelsh instrukcionit, uzimet, të cilat ty detyrimisht qojnë në detyrit qëllimin e caktuar. është shumë atraktive për procesin për sëmdanit. Ne nuk e kemi zbatua atë. E kemi zhvillimin e medimit kritik dhe të dhe shkimit jo në atësu një numër i madhë, mështë se vëllë atësu. Por nuk e bojnë, a, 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 si duhet edhe sa duhet. E kështu me rrallë. Kështu që të të dërgjit e mështë e vëllë, që janë një njëzit edhe varsisht nga profili i nëzëve, ato përdojnë. Ja për shamë, e kemi e që kanë pëngesa në zhvillim. Nuk mundish me të përdorësh me për të dërgjit, E njëjtë nështë asikur për nëzënës atë e tjerë në klasë? E Nuk duhet me qenë e njëjtë tutë përdorët metodologjia e hapave të vogël. Quët metodologjia e hapave të vogël, që atyre u dhe të jipet dhe ma të leta, ma të përstashme, edhe detyra praktike. Që përshlatë të edhe ma të tyre i që i kanë? Po pa tjetër. Kjo është qëllime. Dhe, ma në fond, Ajo që ka unë uh, duhet këtë rast uh, ta potencoj, uh, gjenë e kemi uh, uh, jo mirë, por nuk është e humbër. Ma në fundë ka zidhje, po zidhja e parë që duhet ta bajtë, është që asimi të jetë prioritet nacionale, për parësi nacionale. Existënë një doktrinë e re, doktrina, disiplinë pedagogike. Unë nuk e përdojërë konceptin pedagogikë, sepse kemi në gjumë në Shqipe një koncept shumë të bukur që e përdojërë edukologia. është fjalë Shqipe edhe është shumë e përstashme. Edhe unë mendoj që edhe fakulteti i pedagogikë, edhe fakulteti i susisë, duhet të ndrojën këtë, të përdojën këtë. E di që unë e se i do të gjej, që ka sëtë të doni nga ju, se do të më kritikojnë, po që do këmërzite për atë për mune. Edhe në këtë aspekt, ne është e do më zdoshme që në këtë situatë, arsimën të ashpallëm prioritet nacional, ashpallët prioritet nacional, sepse është konstatuar se shtetet të qëllat kanë vështërsi në edukim, arsimim dhe avcim, a dajnë mjetët të vogla financiare. është konstatuar se duhet të dajnë 6% të bruto prodhimit nacional. Zdi, a jeni të më këmtu? Po. Ne e ndajnë 4-1%. Kosova. Shqipëria ka, parandej edhe Shqipëria ka ero vertikalisht, për 20 vende. është vendi i cili ka rënje ma të madhe në programën e Pizës, Pisa, se e jo e qënë, disa qënë Pisa, disa Pisa. Së më në që, po a, ka rënje ma të madhe. Shqipëria e ka vendin e që është tajgjike, zhvillimin e medimit kritik. Nga gjatët të ca shtete, Shqipëria I ka fitu vetëm 13 pikë a në zhvillimin e mendimit kritik. Kjo ne na përrit vitin ashëm, edhe do të kocatohet ku do të jetë mendimi kritik që unë jomi bindhur se do të jetë. Dhe gjoni, atë që për me kuptu mirë, po flasë para opinionit. Edhe ur jo me ndërgjeshëm a, a por këtër që ka po flasë në vitit 2008, ne kemi pas gjithësejt 62% të nëzënëzë me analfabet funksional. Do që do thotë që opinionit ta kuptonë, analfabet funksional, të kom 58-ëm për herë të parë, të e më një që po këtua tani, a, që a, e ka zbëllu analfabetizmen funksional 58-ën, do të thotë, të dish shkrim lecim, po të mos jesh në gjendje të kuptosh një paragraf, të mos jesh në gjendje të kuptosh një uzim të mjekut. Ose të gjykosh atë? Ose të gjykosh atë, atë. Ne, 2008-ën, i kemi pas 52% të mbi moshën 15-veqare, qytetarëve tonë analfabet funksional. Shqipëria i ka pas 57. Ka qenë më mirë që një. Po, edhe ajo ka qenë shumë keqë. E tani, ne i kemi 78% me, si pas programit PISA, edhe 2015, edhe 2018, edhe 2022, 78% analfabet funksional lezim shkrim. Do të thotë, përkecimi është 16% kemi degradum. Në vend se me u rritë për formanë ca jonë, dhe të kondër të nështullur. Ne ne, ne, ne kemi shku të por. Po pësoj që me tashë dhe me, tash me inteligencën artificiale, tashë kemi mundale të kjo pjesë dhe me qatë gjibitin, a, kemi me qenë dhe matë kufizumë. Sepse e dim që në shumë, shumë në zënë sa studenta në përgjësi përdorin inteligencën artificiale që a GBT në kryesisht për me i kryt dhe tyra të tyra. Momentin që ato detyra tyra dorëzohen faktikisht nuk vrejen asë primë si më dhënë sa va. Që ato dhe tyra të kryme me inteligencën artificiale ose me me qatë GPT në përgjësi, mungon trajnimi dhe tek mësimë si dhënëset, se përkat inteligencën inteligencës artificiale, por edhe tek në zanset, sepse në përgjithësi nuk është që di me e përdor mirë. Po, Cili është mëndimi jëtë në këtë pjesë? Mëndimi jëmë është uh, inteligencës artificiale, që kurse gjdo e rishi tjetër, është thikë me dy presa, edhe onën pozitive, edhe onën negative. Ne tani, duhet të mendojmë, uh, për mënyrën e përdorimit të inteligencës e inteligencës artificiale artës që është duhet. Që në vend të parë, ato të përdori për nevojat humane njerëqore. E dyta, të jathësëm, si më dhënë, si tanë, në që ndojë mirë me internet, ju e dini informacionit, orë ndër vendet që e kanë internetin familjet. 96% nëse 98%, nëse nuk a bëj është po, shkria internetit në Kosovë. 96%, jemi shumë mirë, krasim me tjera. Edhe, ne tani duhet të mendonë, dy punë që duhet të themë, fillim, duhet të vendosëm arsimin, si që thash, prioritet nacional, jo 4-1%, po minimalisht 5.6%, Malizi, një shtetë i vogël me ekonomi, 5-6% të bugjetit bruto prodhimit a, të branshëm e ndonë për arqim. Edhe në gjdo të qeveri që zidhet ku vend duke të shpallë arsimin prioritetit nacional. Të na e kënë shpallë dhe i tashtë, po e ka morë provizorisht Për shamu, Agim Qeku i ka përmend 3E. Ekonomia, energjia dhe edukimi prioritet. A gjështë që kanë bo, atërë që ka përmen. E ka përmend edhe, dhe në këmë këtu të tani, ka qenë një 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 Gjermani, që ka qenë i dërguar special i sekretarit i kombëve të bashkuara, në gjimnazin sëmë i frashe e ka përmend që arsimi do tjetë prioritet. A të ka s'ka do të thotë kër është palë arsimi prioritet, e, e komponenta e palë është që e danë bugjetin më të madhë. E dyta, e të gjithë një trup nacional e që li bëhët, gjitha partitë, por njëtë më të atë që jënë të mundë shumë edhe a i reformat. Oshë këmë të se strategjit më të mira të mundshme të hartuara, jonë të denuara në dështim, përshka këtë metanoia, metanoia, do me thonë, është fjarë greke, që do thotë, a, a, a mëndësi e vjetër. Nuk mundesh të ajë bështë ndryshime në arcim, në qovë se ti nuk bën ndryshime arrancore, nuk e informon prendit cilat janë ato dobi që do të kenë qytetarë të, të Kosovës për ndryshime të ndarëse. Kjo është qëllimi moral. Do thot, thotë, krejtë e vorën, ma i shtrove pyten, edhe po të përgjishëm pak ma vonë, pse kanë ndrysh, ndryshtu këto ndryshime të ndarëse, është edhe e, e, e treta, është se kur një herë Asë një strategi, emiratuar dheri sot, në Kosovë, nuk ka përcaktuar qëlimin moral. Qëlim moral do thot, kur ti popullin ton, qytetarve tu, u tregon, do t'i bëjmë këtë ndryshime, e me këtë ndryshime, popullin do t'i ketë këtë përfitime. Kur popullin e kupton, qëllat përfitime do t'i ketë nga ndryshimet që ndodhën, a jetë herë i mbështet ato të ndryshime. Edhe të ndryshime të banë të mdha. Më së gjallë dhe ba shumë, apo keni pyjtë i të, të a, Jo, s'ka problem. A me ndonë që du të mu muaj trajnime më shumë që me i përfëshit gjithë mësim dhanës për dhe në zanësit një kosesht a, për përdurimin e inteligencës artificiale. Sepse, me sa shohë video të ndryshme, me sa kam djeni dhe pri familjarve, sepse të gjithë kemi fëmi në shkolla në shkolla në shtëpi tona, e dim që nuk din sakt me e përdojrë, faktikisht. Mendojnë si kur, e mendojnë një robot, e din faktikisht si një robot që këthem përgjizja, po për më shumë nuk din. A mendojnë që do të mështu numri i trajnimeve dhe për mësimdonsat edhe për nëzonsat për me dit faktikisht me e përdojnë inteligencën artificiale? A kanë obligim, në të vërtet, ne kemi zhvilluar shumë trajnime po nuk e ka efektin e vetë të trenimi që kemi zhvilluar. Sepse nuk me efton vetëm të organizosh trenime. Ato trenime du të monitorohen, se apo zbatohen. Dhe du të monitorohen, se apo shkaktojnë ndryshime, asë po shkaktojnë ndryshime. Dhe duhet të e djetra, ata që i bojnë ndryshime, që a, i zbatojnë një rizit, inovacionet, ata A, a dhe vlecon ma mirë. Kështu që ni e kemi vepruar në shumë aspekte, por nuk kemi arrit që simbëdhonsit të përparojnë në bazë të performancës. Zdi, ajo jo me qartë. Po. Performancë. do të të unë, ti dhe tjetë. Po, punojnë. Bazë të performances, unë e jo me filetësarë. Unë nuk mundëm të kemë një rogë, njëtë, me, me atë që ka përvojë të punës. E kemi mësusin e karierës, kemi mësusin e avancuar, e kemi mentorin, edhe kemi mësusin e merituar. Që të kishen shku, këtu e kemi mjera tu këtu, edhe ori kur këmë qenë, këtu e këmë bëhë mundë, se këmë qenë një kohë qëllëtari ministrit të arsimit, 16 mundit, edhe e, i kemi u, u këmë thonë me kohë. Të se do një përparim, duhet i leconi edhe performacijën e mëse mëse. Para se me se pa afrojme kështë dhe fundi ka da, lekojme dhe një pykje për fond, po fillim e po du një aftë rëku shikus dy libra që Zëtë Hysene i ka siel, që është shkëllqimit dhe rënja e arsimit në Kosovë që atë vitit, pri vitit 99 dhe në vitin 2020, që janë përmblidhe të punimeve të butuara në gazetën Kosovë asat. Zotë Rysene, A me ndonë që më ngesi informacionit është edhe që nuk kemi gazeta dhe nuk kemi ndështë ku me po artikull të tjesim se për to alet e dim që postojnë gjdo minutë sekunde dhe ato shkrimi hupinë dhe nuk ka shkrimi të tila faktikisht. U me ndoj, zi ka qenë një gabim shumë e madhë, por sigurisht ata të cilë kanë dhe situatën e dinë ma mirë se sa e di une, por nuk është dartë fare këto gazeta të ndërpritin. Edhe dyta, unë mendoj që ka arë koha e fundit që të fillon të botohen gazetat, su kurse botohen në vendet tjera. A, një libër tjetër është edhe kalvare i sërbë mbi Shqiptarët prej vitit 1981 dhe në vitin 2019, 2019 në falëne. So, so, so po më me kuptu për i tij, të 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 është diçkat për mësimin e për shkolla dhe gjandja që ka qenë rënduar në atëpo? Ka qenë shumë rënduar edhe kom në 2019, sepse Serbia ka hartu projek projektin të reja. Edhe kemi projektin e, e ri, që e ka hartu Serbia pas e vizimit, ku ndodhë shpërgurja shqiptarve, nga Medveqa, Presheva dhe Bojanovci. A në, Onë jëmë i Medveqës, Po, se keni hapë dhe shkollën e parë, si për faktikisht po, në medvegj. Medvegjë? Medvegjë e këmë hapë për shkollën, jo Medvegjë, në kapitë në vedlidin ti me bashkë nga ku unë e uh, këmë qenë, një të të vjetë ka qenë uh, shkolla. Edhe në zonë që shqiptar, po edhe në uh, uh, zonë që shqiptar. Se pja fromi, kështu edhe fundit nga dalë, ku e arsimi në Kosovë pas 5 vjeta? Pas një periudhe të shkurë tërko hora? Ta një kemi zjedhet, ta një kemi zjedhet. të oh. tonë, ajo parti e qëla do të jetë A, interesë nacional e ka, si së thash, arsimin. Unë do të mështes atë parti, edhe besoj të gjithë atë gjithë populli, do të mështet atë parti që arsimin e ka prioritet. Sepse, përfitimet më të më nga, të të gjithë qytetarëve të Kosovës, vinë nga arsimin, gjdo dyshtim në fushën e arsimit është dyshtim për të gjithë qytetarët e Kosovës. Pra dhe arsimi duhet të shpallat interes nacional edhe me qenë prioritet gjithë kumë. Edhe në bikqyri, edhe në stimulim, edhe në angazhim, edhe në vlerëshim. Në gjdo aspekt arsimi duhet me qenë prioriteti nacional. Ma e rënësishëm, s'ke arsimim, s'ke shenëzëdësi, s'ke arsimim, s'ke teknologji, s'ke arsimim, a gjo s'ke, zdo gjo është kënë keq. Po shpërcojmë që dhe këtë fjallët që ju po i thëne, të të jena njëna prej a, të shtyllave kryesore të synimeve dhe të partive, faktik që me kanë me a, kandidu për zxedhje. Unë për falenderoj shumë që keni qenë sot a, pjese jona, për besoj që sa do pak i kemi informu shikuesit për a, gabimet ose problemet që na përtjelin zdo det, por një kosisht edhe për uh, zgjedit të ty, nësi përsi këni dhonë shumë alternativa të mënsh, me falim djerit shumë. Ju falim djerit shumë, uh, të gjithë kemi obligim, dherë në momentin e fundit, sepse jetojmë në kohë, kur du të fillojmë, të mësojmë kur të vedoset të fmi unë djep, edhe kur vedoset në arkivali. Unë, për balë të sajtë moshe që kom, i kumë, i kumë të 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 vite, unë punoj, vazhdoj, të punoj, edhe dhe sa të kom shëndet dhe forcë dhe derë në vdekje. Dhe tyrë dhe përgjëci e se cilë qytetarë të Kosovës është që ajë të pësoj nga momenti që e vendosën në djepë dhe në momenti që e vendosin në arkivalë. Zë se di, a isha i qartë, po. apo jo. Ju falë në deriti shumë. Uroj që këto kjo emision të këtë efekt të qytetarët të Kosovës urojmë edhe ne gjithashtu këna cia ishte dhe jona. Falem dhe shumë, falem dhe shumë. Shikua se doashtë në e këtë të shkoputë e me po ju për të ndoarë për fundimër, sepse kemi me pa një histori dhe rikëthejemi prapë në studio.